U martua 4 javë më parë, kush është polici që humbi jetën duke ndjekur grabicit. Ka gjetur vdekje në mënyrë tragjike një polic në krye të detyrës pasi ndiqte disa hajdut që largoheshin me fugon. Ndërsa po tenton të ndalte mjetin me të cilin po udhëtonin grabicit, polici u tëroj zvarë prej furgoni dhe më pas u godit nga një makinë policie e cila ishte njoftuar gjithashtu për ngjarjen dhe ishte vënë në ndjekje. Quhet Andre Harper, 28 vjeç, polici që vdiq tragjikisht në krye të detyrës, në orët e para të mëngjesit të sejntes. Vjedhja kishte ndodhur në Sulhamstead. Me rënd akoma është se ai ishte martuar me të fejuarën e tij Liz Beckett, 28 vjeçe, vetëm 4 javë më parë. Kolegu i tij që u ndodh në vend ngjarje thëriste: ri me mua, vazhdo të marrësh frymë, tha një dëshmitar për mediat britanike.